Ky sezon turistik do të shoqërohet edhe me prishjen e objekteve të palishme të ndërtuara përgjatë vijës bregdetare. Lajmi është bërë i ditur pak ditë më parë nga vetë kreu i qeverisë Rama, i cili theksoi se nuk do të ketë tolerancë për shkelësit e ligjit. Ndërkohë, kryeinspektori i mbrojtjes së territorit vendor Durrës, Durres Mema, është shprehur se gjatë verifikimeve të kryera në zonën e plazhit nuk rezultojnë shumë të tillë, ndërsa jashtë qytetit numri ndërtimeve pa leje është i lartë, duke shtuar se informacioni zyrtar i është dërguar i KMT-s Tiranë. Zonën e plazhit nuk ka shumë objekte të ndërtuara pa leje, por zonat e tjera jashtë qytetit Durrësit ka. Dërguar informacioni për objekte që janë pa leje pranë IKMT-s Tiranë. Javën e ardhshme pritet të fillojë aksioni kombëtar për prishjen e ndërtimeve pa leje që janë ngritur në zonat bregdetare. Inspektorati i mbrojtjes së territorit ka dërguar njoftime te subjektet që kanë kryer këto ndërtime për prishje vullnetare. Në rast të kundërt, ato do të shemben nga institucionet përkatëse.